Milano është vendi ku njerëzit vinë për bler brende nga gjithë bota, po. Po. Kush ka ardhur aty ku ke punuar ti, për shembull? O Zot, tani në mend kush më vjen? Avril Lavigne, Arnold Schwarzenegger. Vërtet. Po. Ça bleu? Arnoldi. Po ka bler të gjëra, rroba kështu, gjëra krokodili. Shumë të shtrenjta ato të krokodilit. Po, janë shumë të shtrenjta. Janë goxha të shtrenjta, po. Se nga njëherë në rrjetet sociale nuk del ky çmimi official. Po çmimet official, për shembull, një Birkin krokodil ose një Kelly krokodil në dyqan shkon te 45.000. Po. Dëgjo, kjo se po më kujtohet tani. Po shiko, më fal që të ndërpres. Aty nuk ka të bëj shumë vlera e produkteve. Aty ka të bëj do me thënë shkëmbimi, njerëzit që ti njeh. Pastaj unë, për shembull, Hermesi ka shumë shumë produkte të mrekullueshme. Edhe unë u dashuroja me këto produkte. Edhe.